është publikuar në fletorën zyrtare çmimi i shitjes energjisë elektrike për 42 lek për kilovat, për konsumi mbi 800 kilovat për orë në muaj, për klientët familjarë për periudhën 1 tetor deri në 31 dhjetor 2022. ERE ka vendosur që klientët familjarë do të paguajnë 42.95 lek për kilovatorë dhe jo 9.5 lek për kilovatorë si më parë për shkak të krizës së energjisë. Ndërkohë ministri i energjisë Belinda Balluku tha pas mbledhjes së qeverisë se ERE ka marrë këtë vendim, por qeveria vendos nëse aplikohet ose jo. Fasha 800 kilovator, kur shprehet ERE, ERE shprehet për miratimin e çmimit. Pra, çdo kilovator mbi 800 do të kushtoj 42 lek. Kjo është detyra e ERE. Ne i kemi bërë kërkesën gjatë muajit shtator dhe ERE pasi e ka analizuar ka marrë vendimin që çmimi miratohet. Ktu mbaron fusha e përgjegjësisë së ERE. Tani qeveria shqiptare ka të drejtën kur ka instrumentat financiar të cilët varen nga përmirësimi i kushteve hidrologjike në kaskadën e Drinit, sigurisht edhe nga temperaturat më të ulta, por edhe nga dërgjegjësimi i qytetarëve të cilët kanë filluar të konsumojnë më pak, është e drejtë e qeverisë shqiptare nëse aplikon apo jo fashën. Ne jemi të lumtur që ja kemi dalë, siç thash, për shkak përmirësimit të kushteve të motit, por edhe për shkak të këtij konsumi më të ulur që nuk e aplikojmë fashën gjatë muajit tetor. Tindajm. ERE ka marrë vendim për çmimin e kësaj fashe mbi 800 kilovator. Qeveria shqiptare ka marrë një vendim në shtator të 2021-shit dhe vazhdon të mbajë atë vendim për të mbrojtur të gjithë abonentët familjar, biznesin e vogël, sigurisht edhe biznesin e lidhur në tensionin e mesë. Më 30 shtator, kryeministri Rama përmes një lajmërimi në rrjetet sociale u shpreh se fasha mbi 800 kW nuk do të hyjë në fuqi në 1 tetor. Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Balluku bëri me dije gjithashtu se institucionet shtetërore duhet të konsumojnë 15% të energjisë në krahasim me faturat e një viti më parë, ndryshe do të përballen me gjob. Sot në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, bëm disa ndryshime mbi projekt aktin normativ për marrjen e masave të veçanta gjatë kozjatës së gjendjes së emergjencës në furnizimin me energji elektrike. Ky akt normativ, ashtu siç ju e dini, konsiston në përcaktimin e masave detyruese që do të ndërmerren gjatë gjendjes së emergjencës së energjisë elektrike për sa i përket institucioneve shtetërore. E kemi thënë këtë edhe më përpara që sigurisht ne duhet bëhemi shëmbulli i parë se si duhet kursyer energjia dhe sa e rëndësishme është kursimi i energjisë në këto momente. Për këtë arsye, përmes këtij projekt akti normativ, ne kemi vendosur një kërkesë për të gjitha institucionet shtetërore, të cilat duhet të kursejnë 15% të energjisë së konsumuar me faturën e një viti më parë. Kjo energji e konsumuar është ekuivalente me 1% të energjisë së konsumuar në total gjatë një muaji ose me një ekuivalencë në para që do të ishte e barazbleshme me 3.4 miliard lekë.